të se gjatë të personave për të vrar nga Behar Bajri dhe Astmer Bilali nuk ishin vetëm kundërshtarët potencial që i rezikonin jetën, por edhe prindrit e tyre. Si që del në dosin e spak në rezika qënë dhe antari i këshillit bashkiak Shkodër Mustafa Liqi, baba i Ibrahim Liqit, së bashku me Dorian Dulin, që ishin si dy persona që shfaqnin rezik për grupin Bajri, ndaj një rrjeti tërë me spionë në polici dhe fshatrat për rreth, ishin aktivizuar për të zbuluar vendodhjen e tyre. Njëherë spionët informonin Behar Bajrim dhe për levizjet e Mustafa Liqit, i cili ishte në plan dytësor për të vrarë. Gjatë një bisede në Sky të zbardhur nga ekspertët francez të hetimit, Behar Bajri komunikon me Astmer Bilalin dhe i tregon që Mustafa Liqi ndodhet në laç të vau të Dejës. Informatori i grupit në këtë zonë i ka treguar se ai ishte parë së bashku me gruan nga ora 9 e paradites, ndërsa Astmeri e pyet: "Aja din vendin ku është?" Behari i tregon: "Ka qenë në laç dhe e kanë parë duke u kthyer." Por Astmeri i thosë në çfarë shtëpi ka qenë dhe se s'mund ta kapnin kështu pa u përgatitur.